Një ditë përpara përvjetorit të bombardimeve të NATO-s mbi Jugosllavi, kryeministri rus Vladimir Putin viziton Serbinë. Shefi i Kremlinit u prit me të gjitha nderimet në aeroportin e Beogradit nga homologu serb Mirko Cvetković, me të cilin pati edhe një takim. Kosova dhe dialogu me Serbinë, bashkëpunimi ekonomik veçanërisht në fushën e energjisë dhe situata në Libi janë pikat kyçe të agjendës së bisedimeve të kreut të qeverisë ruse me autoritetet më të larta të vendit. Gjatë takimit me Putin, presidenti serb Boris Tadić theksoi se dy vendet prej shekuish kanë pasur marrëdhënie miqësore dhe se Serbia e Rusia lidhen historikisht e shpirtërisht, pasi kanë flamuj dhe gjuhë të ngjashme, por edhe sepse kanë arritur marrëveshje bazuar në interesat e përbashkëta. Në agjendën e Putin përfshihet edhe firmosja e një marrëveshjeje për partneritetin strategjik mes dy vendeve. Putin u shpreh se ishte i lumtur që rikthehej për bisedime pas 10 vjetësh në Beograd dhe se bashkëpunimi me Serbinë po rritet. Kryeministri rus do të përpiqet të bindë Serbinë dhe rajonin, se Rusia nuk do të heqë dorë nga projekti për ndërtimin e gazsjellësit Rryma e Jugut. Ministri i Jashtëm serb Jeremić pret rezultate të shkëlqyera nga vizita e Putinit dhe deklaroi se pasaj Serbia do të jetë edhe më e fortë. 4000 forca policore u angazhuan për vizitën e Putinit në Beograd. Masat e sigurisë janë shtuar edhe në stadiumin Yll i Kuq, ku kryeministri do të ndjekë një ndeshje miqësore me Zenitit të Shën Petërburgut dhe Yllit të Kuq të Beogradit.